Nëse se kam zemrën e knaqt, ma mirë është me pas pak zemrën e knaqt, se me pas mjaft zemrën kërkun. Përshëndetje, lexues të dashur. Jam 22 vjeqe. Jam i martuar dhe kam një vajzë 2 vjeqe. Problemi im është që me burrin nuk kuptohemi. Kemi 6 vite bashk. Jam aq i lodhur e mërzitur, nuk di fjalë të mira prej burrit. Veç të këqija. Ka ndodhur që edhe më ka ra gjatë 7 zanis. Më ka ofenduar, nuk ka pasur kur mëshirë për mua. Ne jetojmë jashtë Kosovës që 6 vite. Unë e dëroj jashmase, për tani shumë jam e lodhur me jetën. Sa kemi qenë të vejuar, 2-3 dit nuk shkoj ke edhe kur s'm ka telefonuar. Vetëm unë kur i thosha, ndonjë herë a flasim e za, për ndryshe aj kur. Shkojnë 3-4 muaj nuk dalim vetë, edhe kur të dalim me nervoza. Tani që e kemi dhe vajzën, më thot që mos, si kur unë kam faj që qanë kjo e bërtet vajza. Vajza është e vogël, normal që kam e qajt, e nuk ratohet. Buri më thot, ti nuk je për këtë fëmi. Ti ashtu, ti kështu, vetë nuk rinë kur shpi me neve. Kështu, neve pak ko edhe prap fol keq për neve. Shumë i nervozum, por mua më ka lodhur, s'po mund të adoroj ma. Jam shumë ere, mi përjetu këto gjana. Kam vendos me fol me babën tim. Inshallah do Allahu me jep guzim me fol se unë kam shumë frikë prej problemeve. Prandaj kam ra këtë situat. Edhe unë do shta do njëherë kam faj e bara nervoz. Po edhe unë jam një njeri më kanë pru në këtë ditë turime të këqia e njerëzve. Më dhimbët vetëm vajza se si të arris, si me jetu në Kosovë, jeta këtu për fëmi është shumë ma e mirë. Ama unë s'pa mund e ma. Kam më sakrifiku deri tash mjaft. Nuk është puna me than i kitonat mirat e jetën e mirë për mua, këto nuk janë kur gja. Nëse se kam zemrën e knaqt, ma mirë është me pas pak zemrën e knaqt, se me pas mjaft zemrën kërkun. Kam shumë gjana për mjë than, po shumisa nuk po mbin asë nërmend. Ma besoni vetëm ta dini që jam të duru atë shumë. Asë një herë s'kam qenë e rrugëve të këqija. Ata që më njohin e din, po mjetët, njës të mjetë po hekshin ato që si bajnë keq askujt. Një këshill prej juve ju lutëm se qëfar të bëjë.